أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى. Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu musliman. Kur u shkiru, tash na po thojnë i më shkiru vetë, ata të hujtë për na thojnë, ju shkiru na. Qysh do me tjetë? U gëzum krejtë se shkavit dulë, që kjo kryesorja u po. Se me të vërtet, pa të bërë një zollum të madhë në vendin tonë. Sidomos viteve 90-ta. I nëzur shqiptarë për punë, i nëzur për shkollave, i ndjeki, qka i ranë mërë me bani me ne. Edhe gjithë u gëzume, alhamdulillah, që e thej qafën, u këthym disa në për puna, tjerë të hynë për objekte shkollore, edhe mendum se me këta, u shqirum na. Po qka me banë që i në shqiru për shkavit, po jo për komunizmit. I në shqiru për shkavit, po jo për komunizmit. Shkau një me shkoj, po ato ide për 40 vjetë i mbjelli këtu. I mbjelli edhe atë, asaj mbjelli e ju banë raj shumë të forta. Keni të gjuhë do shtamranë në përmetja, po edhe sot për gazeta. Një lajmë që për neve muslimant është edhe një ditë e zesë për vendin tonë. E ashtë ma tepër kur vjen nga kulmi i shtetit, kreu i shtetit. Kushtetusja, pra gjykata kushtetuse, shamit nuk mund të bartën në shkollë. Kjo është lajmi, dhe më thonën, i fundit. Po flasim për kreun e shtetit, i cili ka marrë për obligim vetit, ka marrë për obligim vetit, që të mbikëqyr ligjet në këtë vend. Se mos më dështë apo delë dë një ligj, e po e diskriminon dikon, po e shkel dikon. Por, kur delë dhe prej ti, nuk ka metë më tjetër vetëm se me dalë në këshim mua në kuhe. Pra, kur delë një vendim nga gjykata kushtetuse, nuk të metë tjetër ty ku me shku. A ti shkojnë këshirë tash? E dim neve kur i kone kemi këshirë. Kjo gjykatë që ta neve është garantu se jonja. Dhe të bëjmë një paralele, një krasim qëto. Kuj na i në gjanë? Shkau në nëzori prej punë dhe prej shkolle, kurse tash, kush për në nëzirë prej shkolle? Shkau në nëzirë prej shkolle duke thonë ovdeje Serbia, tu në Serbia, kurse ata për në nëzirë neve duke thonë, këtu jemi shtet laik. Jemi shtet laik. Atër që ka të bojmë në shtet laik? Ta shojmë këtë vend? Ta shojmë këtë vend? Edhe të shkojmë diku tjetër? Ose ka këtë kuptim shtetit laik? Që ne drejta tona të ushtrojmë jashtë këtë vend. A mëse ka këtë kuptim? Ta vetë vinë, kundërshtim me lishtë e veta që i kanë qitë. Nëse hymë dhe shumë projekt ligjin, që e kanë bo për shkollat, apo arsimin para universitar, dhe ta shofim aty se kjo arsimin para universitar është i detyrushëm. Që do të thëtë se ti nëse e ki fëmijë, ka mush 6 vjetë,
apo 7, dhe nuk e qënë në shkollë, ti gjobitësh. Me ligjet e shtetit, denohesh. Ama ti, nëse për çfarë do arsye nuk e qënë shkollë, tu kanë ti. Do më thonë, ti gjobitësh. Po që kanë një shtetë, nëse ta privon ki drejt, ta merë ki drejt më shkollu, me shka ta gjobitim ato? Me shfar logjike e ka bot domosdoshëm arsimimi para universitar, e në anën tjetër këni, i meri preashton vajzat nga shkolla. Me shfar logjike, vetë e ka shkujt kushtetutën e tyre, se manifestimi i bindjeve fetare është i garantuar me kushtetut. Unë e kam bindje shumë jetër. Ajo e ka bindje me majtë shani, kjo është bindje. E ti e ke shkujt vetë, se e garantu si asaj që ta manifeston ato. Po jo, ti fejë duhet ta marrësh, ata si thonë, jo si sot feja. E ti bindjet kimi ba, si mas shtetit laik, e jo si mas fejës tonë. Kjo është ata shka, po na bëjnë neve. Po vetë vinë kundërshtim. Dhe shka bëjnë mandej? Interpretimin e kushtetutës e bëjnë si mas qeterve. E bëjnë si mas qeterve. I vetë mi liqë, që për dit ka penges për shamijat në shkollë, që ka ligjë i tëtë, se shteti Kosovës është shtet laik. Vetëm që ka që? E po mirë tash. Shkojmë pak më lartë, për të oqaneve. Në Amerikë, ku është model i këtyre që ka neve në thojnë, është tërnek i tyne. Sa e bëjnë me gjisht, në bëjnë ka Amerika. Që ku është, si është zhvillu Amerika. Edhe aja shtet laik. Ama shamit në për shkolla, në për institucione shtetërore, nuk i ndalën. Por e ditë vërtet, kush të di, këshilltarja, një prej këshilltarëve të Obamës, është me shamin shpinë e bërë. Pa e Obamas merë vesh fort si demokraci e politikë, se taze që një mandat e ka. Na e dim shka është, demokracia shka e këtu. Shpinë e bërë me shamin, kur të shpijat e zeza tonat këtu, s'ka shamin. A me marim për e ka nej, qda esë. Ky liqë cilin e kemi bërë neve, që mi ratoj kuvendi, është më i miri, sepse në Amerikë është qështu. E pse për shami se morë dhe në Amerikë? Sepse fobia, tuta, frika për islamin, është e madhe për ta. Parëmendoni si kurse, vajzat, motra tona, që e në për shkollat i vendosim krejtë shamit. Me këtë liqë, i bjerë që asë një femën në Kosovë në shkollohet, këtë preshtë. Bezonë se i qëtën këtë shaminjat. Me këtë liqë, gjitha duhet darin për shkollë, asë njënës nuk i lejohet për një shkollë. E këne nga darin, se ne jemi për këtë femë tonin, ta e ngrisim, shkenstarisht, ta e ngrisim teknologji, ta e ngrisim, a i lonë motra tona vajzat, i lonë analfabet. Pse? Se ka një bindje, një urdhër prej mos Allah Gjellëshanu, që duhet çdo musliman të bindet me këta. Ta e vendosë shami. Po s'di. Itali, nështë ta keni dëgju. Një femën, për ne kene një tramvaj. Aje me shami. Arabe, muslimane. E më zonë për punës. U qunë nesër në mëngjes, 50 punëtorë. Ta ti tramvaj, bura dhe gra qitën shamit. A dhe bura qitën shamia? Po. Gratë i qitën shamia të grave, kërse burat i qitën ato shamia të thënë tja se në rabohet. Shamia të rabohet.
Edhe çka ndodhi? A me shqip këtë për punës? Gjithë sabah kanë shku me shaminja. Bura e gra. E shka për ndodhë? Për marin për këthej. Se me numë ata. Sikur ndodhë gjithë i qitë shaminja. Ka funksionet tramvaj, ka funksionet shkollat, ka funksionet shteti. Ose du të mi mytë kretë, ose du të mi ohekat bindje kretëve. E që së me bënë ata. E këthim prapë. Kjo është i shembull. Pra ato vajzat që thonë, që në shaminja, që thonë kemi shoqe. Ato shoqe dhe ti qeshin shaminja gjitha dhe le të hynë klasë. Ta shojmë shka po ndodhë. Apo i qesin gjitha. Kur? Po kanë zonë një atje në shami, këtë qoshe, një këtë qoshe, e me nga një smërzitën, e as ma tepër, për me la një muslimani një rande. Se nuk ju duhet atyre një muslimane e dishme. Se është penges për ta. Andaj dhe vazhdojnë që sa ma shumë musliman të janë lartë shkollave, aq ma mirë për ta. E gjëra të tjera cilat ka për të folur, por na nuk e kemi për temë sot këta, po deshte më dalim në fund kësaj. Për me të rejtë vrejtjen për një rëzim që përna e pret vendin tonë. E nuk jam pejgamber ju kalzu kur në vjen, por me izbetin që përja bojmë, për me në ardhje e keqe, balë përja bojmë. Balë përja bojmë. Allahu Gjellë Shanu këtë shambu i Kur'an për në bjerë. Sa herë që njerëzit devijun, Allahu Gjellë Shanu ju që i pejgamber. Me pejgamber ju që i dhe shenja, ju që i mrekulli, por kur ata subidën, nuk im bet Allahu Gjellë Shanu në zgjidhje tjetër vetëm se ta përdor fuqinë e ti që ata të kthehen në rrugt të Allahu Gjellë Shanu ose të shkatrohen prejtë. Dëgjoni këtë fjalë të Allahu Gjellë Shanu. Wa laqad atayna Musa 9 ayat bayinat. Dhe kemi dhënë në Musës 9 shenja të qarta. Shenja këto cilat Allahu Gjellë Shanu i dërgoi të Firauni me qëllim që ai mas këtyre shenjave mos ndoshta po kthehet. Po i bjerë pishman. Dhe po i çon durt nga krimi. Dhe po i çon durt nga diskriminimi. Po çka ndodhi? Këto 9 shenja, si shtën dietarët, Allahu Gjellë Shanuhu i përmendi në disa ajete të Kur'anit randamës. Ato shenja ishin dora, si stot Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, e Musës alayhi salam, kur nxirte nga xhepi, i bonte dritë. Shkopi i tij, gjuha e tij, karkalecat, tufani, përmbytjet, morrat, bretkocat dhe gjama. Gjitha këto vendën në mënyrë që ata të marrin nga to, të shohin këto mrekulli të Allahu Gjellë Shanu dhe të thejnë rrugën e Allahu Gjellë Shanu. Pasi që ishin zhytë në krime e në gjunahe. Dora që mjaftoj. Edhe shkopi që mjaftoj. Kur e vutën Musa a.s. si gjithë e dim, u shëndrote në gjarën. As kjo që mjaftoj, atëherë Allahu Gjellë Shanu filloj të sprovoj me gjëra tjera. E s'parja u qëj, për mbyqjet me ujë. Kur lodhën, nuk kanë më këtë mbjellë se këtë toka ishte ujë, shkuan të Musa a.s. dhe i thanë, lute zotin tanë, në e largon këta, se ne do të besojmë ty. Dhe Musa a.s. e bëre. Allah Gjellë Shanu e ngriti, dhe shka bon ata? Prapë mbetën aty. Ma dhe Allahu Gjellë Shanu ja shëj, se të mas nuk është normale, mas shiut, filloj të bjellurat, se toka u tha, dhe mund punu shtohen. Por, këtë bereqet që e bonëm, filluan ta mlerën. Ta deponojnë dhe i thajnë Musës a.s. s'besojmë në ty. E Allahu Gjellë Shanuhu, për t'i kthyer prapa ta në men,
ju qoj ushtërinë e tij, një ushtëri të vogël. E vogël sa morë. Ju hyrin e për depot e tyre, dhe gjitha ato që kishin deponu, u ashkatroj. Por, nuk mjaftun me kaq. I thanë Musa a.s. lutë Allahit në largon këtë, po largojnë. Po largohet. Sa po largohet, tha prap po kthejen ku janë kanë. Atëherë Allahu xhaleshanu u përçon bretkocën. Çfarë forme? Sa që kur ata, kur bisedonin, bretkocën hynte në gojë. Hypsente në gojë. Donin më ullë, është mush bretkoca. Hapnin të nxjerët, është mush bretkoca. Çdo kund. Dhe Firauni ka thënë Musa a.s. largona edhe këtë se do të besojmë. E largoj këtë. E mendon se e mashtron Musa a.s. Prap u kthyn kufrin e tyre. Prap u kthyn gjinat e tyre. Dhe çka ndodhi? U abori Allahu xhaleshanuhu fuset e tyre. Nga pinin ujë, buran gjak. Kur i hudni kofat e tyre, ku i nxirrin larg jashtë, ishit mbushura me gjak. Dhe më ndej, çka bën këta? Kulmin e kësaj emrini. Duke luajtur me Musa a.s. në këtë formë, duke refuzuar Allahun xhaleshanu dhe pejgamberin e tij, edhe atëherë i erdhi fundi Firaunit. I erdhi fundi Firaunit, pasi që i fshoi Ben Israel, si që din, për me shku në Palestinë, u këthy, i ra pishman të ju shumë rafë. E Allah në Gjellëshanu, për i bret, për pësim, me të më marë ne për tyre, e fundosi ato në ujë, pra në detin e kush, me gjithë ushtrin e ti. Wa adhrakna ala Firaun, që të Allah Gjellëshanu. Ata që ishin me ta, edhe Firaunin, gjithë i zhytëm aty. Për shkak gjunaheve tyre. Ky është një shembull, sepse nuk është vetëm Musa a.s. që Allah xhaleshanu çoi shenja. Jo. Kishte edhe pejgamber të plot. Kishte edhe pejgamber të plot që Allah xhaleshanu çoi. Po ajo ishte vretja e fundit. Pa ta dim. Kur shenjat e Allah xhaleshanu vinë, ato janë vretjet e fundit. Kjo verë e jonja që kaloi tash, ishte pashi. Ishte pashi. I vretje vogël, nga ana Allahu xhaleshanuhu, kryqën e vetin. Në kryje e të poshtë. Prej nalt e të poshtë. Sepse ushtria Allahu xhaleshanuhu nuk janë vetëm rreth. Nuk janë vetëm rreth. O ma ya'lamu junuda rabbik illa hu. Dhe nuk i di askush ushtrinë Allahu xhaleshanu përveç atij. 30 vrasje në zveti për 9 muaj. 30 vrasje në zveti. Nuk është kjo azab, nuk është kjo dënim nga ana Allahu xhaleshanu, sa therje, sa kidnapime, sa dhunime. E tjera të zeza që çdo ditë për ndodhin shoqërinë tonë. Sa të vdekur për droge, sa që ka përderdhën Allej, ne nuk i ditë kusht. Ku janë? Nuk është ushtria Allahu xhaleshanuhu. Na bje, këtu Gjibrilin a.s. o vënaj me lak tjetër, edhe të na hiran. Na hiran. Jo. Si vetë të nërë ujnë, në motë kuve ditë qka, sepse për kryet e poshtë, në kryet marim vendime, kurse të poshtë heshtin. E miratojnë. Në kryet marim vendime, e poshtë heshtin. Edhe me ndojmë njëve, dhe ta thejtë qafën ata se ne jemi mirë, po falimi, po kajtë për kryna. Jo. Dhe që në këtë rast, kur Allahu xhaleshanu ishte shumë me lasën e tije me shkatru një popë. Kur afrohen atë afër, e shohin një njeri të mirë. E shohin një njeri të mirë. Edhe kthehen te Allahu xhaleshanu, po ai di mas mirë ti. Kthehen dhe i thojnë Allah, aty që ka një njeri mirë. Çfarë më bën?
Thot Allahu xhalla shanuhu, prej atij nisja. Sepse ai ishte I cili shifte të këqija dhe nuk reagonte. Alhamdulillah, unë po falë, po I nëj, për veti pikry, ata shka dëllet majtë. Jo. Prandaj thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, nëse njerëzit e shohin zullumçarin, tu bo zullum dhe nuk I thojnë o zullumçar, nalu, nuk e kapi pra me dorën e tyre, është afër që Allahu xhalla shanuhu ti përfshin me azabin e tij, me dënimin e tij krejt. Nuk mjafton neve të bëmi spektator, pastaj çka dojnë me bo ata. Jo, absolutisht. Po hoq, shumë po folë. Mos o të të një. E kemi me garantume me folë. Liria e shprehurit e kim kushtetu. Po hoxha jo vlerë për çdo kun, për musliman jo. Është fakt. Sepse po foli muslimani, kanë mi thonë ekstremist. Çka foli? Lypi drejtën e vetë. Kanë mi thonë ekstremist. Po s'mjaftojnë me kash. Kanë mi thonë fundamentalist. Po jo me kash nuk mjaftojnë. Kanë mi thonë terrorist. Po edhe me kash nuk mjaftojnë. Kanë mi thonë taliban. Gjithçka shkaxojnë për muslimonin kanë me folë. Kurse tjetrit, ja kanë dhënë lirinë në të bëtë çka dënë. Letë çka dënë. Letë lypë çka dënë. Sepse me ato ja garantojnë demokracia ati. Fa që zilëket, ti garantojnë demokracia, pas të tin, ta e privon. Pra manë në këto. Pse? Kemi përmendu pra 2 gjumova apo 3, innahum unasun yatatahharu. Sepse ata janë njerëz që po dojnë të jenë pastër. Kjo është arsyeja pse na luftojnë. Kjo është arsyeja pse s'na dojnë. Kjo është arsyeja pse s'don të dëgjojnë ata asnjë fjalë prej neve. Pse? Për të një kënd pastër jo. E tuk më zhytë si kur tjetë kretë. Dhe ky është krimi joni vetëm që e bëjmë këtë vendin tonë e që na privojnë drejtat tonë. Ky është krimi vetëm I joni. Se ne dojmë të jemë të pastër edhe pikë. E atyre u pengon kjo. Se ma I pastër që I tje, ma problem është për ta. Sa ma I zhytën që tje, ma letë është për ta. Ma letë është për ta. Lusim Allah në gjellë shanë të përmisa. Po, ajo qka, qeshtëm të rekin, janë këtër nën të shenja, cilat Allah në gjellë shanë ja ka vonë Musës a.s. Ja qëj një, nuk u këthy. 2, 3, 4 nuk u këthy. Nën të shenja, nuk morën vesh. E nuk e dim neve se Allah xhalla shanu a na çon një shenj për më kthy, a 2 për më kthy, a 3, a 5, a 9, a 10 nuk e dim. A mund më na kap edhe me 3. A mund më na kap edhe me 3. Por kur neve bëmi spektator të aty në shka, ata veç vefoj. Ta shkon dyrë, e atyre me shami e mbyll. Dyrë, e vajzave me shami e mbyll në çdo institucion. Nuk kanë ku me shku ma ato. Ma lartë, se që ka të kushtetuese s'ka. Garantusja e ligjeve. Garantusja e drejtave, se mos po shkelën drejtat e ligjit. Prandaj që rumi azapit Allahu xhalla shanu, nuk isha me zgjat ma tepër si informim, pra mjaftoj se edhe kjo po në Kosovë, edhe një ditë e zezë për musliman, dhe tjetër është ti rumi kësaj ditë e zezë, se mos nështë apo hidrohet Allahu xhalla shanu, po hidrohet Allahu xhalla shanu me të mdhajt, e hamë edhe në të vërtë. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim.